Në kuadër të një dhjetori ditës ndërkombëtare të luftës ndaj SIDA-s në qytetin e Durrësit u organizua një aktivitet që kishte si synim sensibilizimin e qytetarëve. Vullnetarët e kryqit të kuq përndan flet palosje me informacion për mënyrat e transmetimit të sëmundjes, si dhe fjongë të kuqe që tregojnë përfshirje në luftën kundër saj. Atëherë është dita botërore e sensibilizimit dhe luftës kundër SIDA-s. Ne kemi bërë një sensibilizim gjatë gjithë javës që kaloi në të gjitha shkollat e mesme dhe ke nënvjeçare, duke shpërndarë flet palosje dhe postera. Do vazhdojmë edhe këtë javë që vjen, ke universiteti dhe ke pjesa e shkollave tjera që na kanë mbetur, po sot është një sensibilizim i gjerë këtë gjithë qytetarët dhe një demonstrim për luftën dhe mbrojtjen kundër sëmundjes të shekullit. Sipas Institutit të Shëndetit Publik në Shqipëri, deri në muajin nëntor të këtij viti janë regjistruar 96 raste me HIV, duke shënuar në total 671 raste. Shifrat e të prekurve nga sëmundja vdekjeprurse rriten nga viti në vit. Koordinatorja e kryqit të kuq Durrës, Ermira Guza, i bëri thirrje qytetarëve që të jenë të kujdesshëm dhe të mbrohen nga sëmundja. Virusi HIV transmetohet nëpërmjet marrëdhënieve seksuale të pambrojtura, nga shiringa, gjirpëra dhe gjaku infektuar, si dhe nga nona tek fëmia gjatë shtatë zanisë dhe ushqyerjes me gji. Të marrin masa mbrojtëse, të jenë të mbrojtur karshivetes së tyre. Primare është jeta e tyre, pastaj është gjithçka. Domethënë, në çdo moment duhet të marrin masa dhe të mbrojnë jetën e tyre. Sidomos të rinj, kjo është më shumë për të rinjt. Qyteti me numrin më të lartë të prekurve nga SIDA rezulton të jetë Tirana me 48% të rasteve, duke u ndjekur pas nga Durrësi, Elbasani, Vlora e të tjerë. 70% e të diagnostifikuarve me HIV janë meshkuj dhe 30% femra.